Përshëndetje, jemi te lënda matematik, klasa e dytë. Tema është krahasimi i numrave. Le t'i shohim me radhë. Çfarë ju kujtojnë këto? Janë simbole matematikore. Por çfarë shprehin këto simbole? Hajtë lexojmë. Barazim. Mos barazim, më e madhe më e vogël. Pra kemi një shenjë barazimi dhe dy shenja mos barazimi. Mirë, të shohim apasapi. Kemi një barazim. 70 plus 30 e barabart me 100. I vërtet është ky barazim? Po, është i vërtet. Pse themi që barazimi është i vërtet? Krahasojmë të dyja anët e barazimit. Pra, anën e majtë dhe anën e djathtë. Vlerat e tyre. Ana e djathtë e ka vlerën 100. Po ana e majtë, 70 plus 30, 100. Kështu që, duke bërë këtë veprim, ne themi se barazimi është i vërtetë. Të dyja krahët i ka të barabarta. Ndryshe nga barazimi, kemi një tjetër fjali numerike, e cila quhet mos barazim. Çdo të thotë që anët, pra anët, e majta dhe të djathta nga kjo shenjë nuk kanë vlera të njëjta. Ato nuk janë të barabarta. Konkretisht, krau i majt është më i madh se krau i djathtë. Ana e majt e kësaj shenje tregon vlerë më të madhe se sa ana e djathtë. E shikoni si është shprehur shenja fëmijë? Pra, kë ju kujton kjo shenjë? Disa kafshëza në ato filmat animuar për fëmijë. Shumë të pëlqyera për ju, që tregojnë atë gojën si të hapur. Ajo pjesa, si e hapur, tregon vlerën më të madhe. Pjesa tjetër ku bashkohen këto dy drejtëzat vogla, tregon vlerën më të vogël. Ja, pra si do ta dalloni, se cili krah i kësaj shenje tregon vlerën më të madhe dhe cili krah tregon vlerën më të vogël. Këtej, në këtë pjesë është vlera më e madhe. Pikërisht këtu te bashkimi, pikërisht këtu fëmi, është vlera më e vogël. Atëherë e shohim, e kemi të vërtetë këtë mosbarazim? 30-ta më e madhe se 10-ta. Po, është shumë e vërtetë, sepse 30-ta është në vlerë më shumë se sa 10-ta. Një tjetër, përsërim mosbarazim, por krau i majtë është më i vogël, shikojmë shenjën e mosbarazimit. Më i vogël se krau i djathtë. A është i vërtet ky mosbarazim? Shohim vlerat. 75-a më i vogël se 99-a. Po, ky mosbarazim është i vërtetë. Edhe një herë, shenjat e mosbarazimit janë këto të dyja. Më i madh ose më i vogël. Vazhdojmë me shembuj. Kemi një tjetër mos barazim. Në këtë rast, do të bëjmë krahasimin e dy krahëve të mos barazimit. Po nga fillon krahasimi? Fillojmë apasapi dhe e tregojmë. 37-ta më e vogël se 65-a. A është i vërtet ky mos barazim? Është i vërtet. Po ne si do ta bëjmë krahasimin, fëmi? Krahasohet duke parë shifrën e rendit më të madh. I kemi numra dy shifror. Rendimi i madh në këtë rast janë 10-shet. Atëherë krahasojmë shifrën e 10-sheve. 3 është shifra e 10-sheve të numri i parë, 6 është shifra e 10-sheve të numri i dytë. Do të thotë që numri i dytë është më i madh se i pari. Krau i djathtë është me vlerë më të madhe se krau i majtë. Pra, shprehemi ndryshe. 37-ta është më e vogël se 65-a, sepse 30-ta, pra krahasuam 10-shet. 30-ta është më e vogël se 60-ta. Një tjetër shembull. Përsëri do bëjmë krahasimet midis dy krahëve të mos barazimit. 78-ta më e madhe se 58-ta. Kë do krahasojmë, fëmi? Rendin më të madh, që në këtë rast janë 10-shet. 70-she janë më shumë se 50-she. I shohim në vlera numerike. Pra 78 është më e madhe se 50.
e tetës, sepse 70-ta është më e madhe se 50-ta. 70-ta dhe 50-ta tregojnë vlerat numerike të 10-sheve tek secili numër. Një tjetër. 62-shi është më i vogël se 65-a. Është e vërtet. Po mirë. Ku do ta dallojmë? Deri tani folëm që do krahasojmë 10-shet. Këto dy numra, 10-shet na i kanë njësoj. 60-she i pari, 60-she i dyti. Në këtë rast, kur numri i 10-sheve është njësoj, tek numra dy shifror fëmijë, ne do krahasojmë shifrat e 1-sheve. Kur shifrat e 10-sheve janë njësoj, do krahasojmë shifrat e 1-sheve. I shohim ato. 62-shi ka 2 njëshe. 65-a, numri 65, ka 5 njëshe. Kush është më e madhe? 2-shi apo 5-a? Sigurisht, 5-a është më e madhe. Atëre, e lexojmë edhe një herë. 62 është më e vogël se 65, sepse 2-shi është më i vogël se 5-a. Pra, kur 10-shet i kemi të njëjta, krahasojmë njëshet. Vazhdojmë me një tjetër shembull. Numri 79 është më i madh se numri 77. Çfarë kemi në këtë rast? Përsëri, 10-shet i kemi të njëjta. Atëherë krahasimin si do ta bëjmë? Tek shifra e njëshëve. Krahojmë majt. Shifrën e njëshëve, ky numër e ka 9. Numri te krahu i djathtë, shifrën e njëshëve e ka 7. Po kush është më e madhe, 9-ta apo 7-ta? Sigurisht 9-ta. Atëherë themi, 79-ta është më e madhe se 77-ta, sepse 9-ta është më e madhe se 7-ta. Bosht numerik. Do interpretojmë disa numra në boshtin numerik. Ose, do përcaktojmë numrat që na mungojnë duke si bëhen. Plotësimi numrave që na mungojnë në një bosht në fëmi. Hajde rikujtojmë një orit. Në fillim, do gjejmë rregullën me të cilat është plotësuar ky bosht numerik. Janë renditur numrat në këtë bosht numerik. E shohim. 15 kemi një vend bosh. Kemi arritur te 35-a. Atëherë, numri 15 që të bëhet 35, do dhe 20 numra të tjerë. Po ne kemi një ndarje në mes. Këtë 20-ën e ndajmë në dy pjesë. Sa është rritja? 10. Atëherë themi, rregulli që është zbatuar është ky. Numri pasardhës në bosht është 10 njësi, më i madh se numri para ardhës. Hajde t'i zvendësojmë, rregullën e zbuluam. 15 plus 10, 25. 25 plus 10, 35, jemi në rregull. Plus 10, 45. I shtojmë dhe 10, 55. Shtojmë dhe 10 të tjera, 65. Plus 10, 75. Ja pra ku e kemi të shkruar. Shtojmë dhe 10 të tjera, 85. Dhe 10-she tjetër na çon tek numri i fundit në boshtin ton numerik, 95. Vazhdojmë. Kemi një kërkesë, një tjetër ushtrim. Me shifrat 5 dhe 8 do të shkruajmë të gjithë numrat e mundshëm dy shifror. Hajde t'i formojmë ato numra 5 dhe 8. Dy pesa na formojnë numrin 58. 5 dhe 8 na formojnë numrin 58. 8 dhe 5 na formojnë numrin 85. 2 herë 8 na formon numrin 88. I krahasojmë këto numrat si pas vendosjes kështu si janë bërë? Hajde, që të krahasojmë numrat do të thot të vendosim ato shenjat e mosbarazimit. Më i madh ose më i vogël. Fillojmë. 55 është më e vogël se 58, po 10-shet i ka njësoj, po 1-shet, 51-shet janë më të vogla se 81-shet e numrit pasardhës. Vazhdojmë. 58 dhe 85. Shifra e 10-sheve, numri pasardhës e ka 3 më shumë,
3 vjetë më shumë. Atere, 58-a është më e vogël se 85-a. Ja dhe shënja mos barazimit kujdes. Krahu, ku takohen këto dritëzat e vogla, tregon vlerën më të vogël. Krahu, ku këto largohen ose hapen, tregon vlerën më të madhe. Vazhdojmë, 85-a më e vogël se 80-a. Po, edhe pse vjetëshit i kanë njësoj, pra 80-sh e kanë të dyja, krasoj më njëshet. 5-njëshe janë më pak se sa 8-njëshe. Pra, bëmë vendosje në shënjës së mos barazimit brënda këtyre numrave që formuam me 5-ën, me shifrat 5 dhe 8. Kemi përsëri një mos barazim. Numrat e shkruara në kuadratin si për këti mos barazimi janë ato numra të këtë cila do gjejmë se cila prej tyre ne i vërteton e këtë mos barazim. Pra, kemi mungesë. Për ta vërtetuar, do t'a gjejmë pikërish këtu. Fillojmë. 80 plus 20, sa i ka vlerën? 100. Jo, mos barazimi jo në thotë. Krau i majtë duhet jetë më i madh se krau i djathtë. Në këtë rast, me këtë mbledhje, ne i bëm të barabarta, pra 20-a nuk ne i vërteton mos barazimin. Kalojmë të 70-a, 80 plus 70, 150. Po, e vërteton numri 70 mos barazimin. 80 plus, në vend të kuadrati, do vendosim numrin 50, 130. Po, edhe kjo ne i vërteton, vazhdojmë. 80 plus 60, 120. Po, edhe 60-a ne i vërteton. Numrat të cilat vërtetojnë mos barazimin, do shkruhet të kuadrati poshtë të këti mos barazimi. E përsërit fëmi, jo këtu, të kuadrati poshtë shënohen të gjithë numrat. Numri 70, 50 dhe 60 janë numrat që e vërtetojnë këtë mos barazim. Një tjetër mos barazim. Përsëri e kemi me një numër mangët. Këtë numër, i cili ne i vërtetojnë këtë mos barazim, do t'a gjejmë si për në kuadrat, njësoj si rasti më si për. Si e kemi mos barazimin, i shojmë pa krahët? 90 minus sa, pra i numri që mungon, do të dalë vlera më e vogël se numri 20. Pra kraju i djathën e qënë ka me vlerë 20. Kujdes, numri që duhet vendosur këtu, ky numër hiqet nga 90-a dhe do na jap një vlerë më të vogël se 40-a, këtë na kërkon mos barazimi jon. Filloj me radhë. 90 minus 20, 70. Jo. 70 është më e madhe se 40-a. Vazhdojmë. 90 minus 70, 20. Jo. Po, 70-a po, sepse 20-a, vlera që na doli është më e vogël se 40-a. Na i vërteton mos barazimin. 90 minus 20. 90 minus 50, ndjes, 90 minus 50 bëjnë 20. Na barazojnë të dyja krahët. Jo, nuk na i vërteton mos barazimin, na i kthen në barazim. As 50-a nuk na vlen, vazhdojmë. 90 minus 60, 30. Po, numri 60 e vërteton mos barazimin. I shkruajmë pra fëmi, numrat që vërtetojnë mos barazimin ton janë 70 dhe 60. Kemi një fjali numerike. Mos barazim. Me këtë do formojmë një situatë problemore. Mendojni pak. Mundoni të formoni dhe të tila situata, fëmi, përveç se janë të këndshme, ju shkathësoj në ju në kryerjen shpejt të veprimeve. Hajt, 50-a me e madhe se 25-a. Çfarë mund të themi? Unë e kam krijuar një situatë, po ju jap një model. Ju krijoni të tjera situata. E lexojmë situatën që unë kam krijuar së bashku. Rina, një vajzë vogël e cila i pëlqente shumë librat, na lexoi 50 faqe të një libri. Ani, shoku i saj, edhe ky i pëlqente shumë, lexoi 45 faqe të një libri. Atëre, kush lexoi më shumë? Pse do ta hartoj më këshu kërkesën, sepse fjalia jon numerike, fëmi që na u dha model, është mos barazim, nuk është barazim.
Pikërisht, duke u nisur nga shenja e kësaj fjalie numerike, do hartojmë dhe problemin, do hartojmë dhe kërkesat. Kush lexoi më shumë? Dhe tjetër, sa më shumë lexoi, sa më shumë. Mirë, i japim zgjidhje problemit. Në fillim, do nxjerrim, kujtojmë hapat për zgjidhjen e problemës, bashkë shpejt e shpejt. Për të zgjidhur një problem, hapat që duhet të ndiqen janë këto. Hapi i parë, lexojmë me kujdes problemin. E lexuam së bashku. Hapi i dytë, nxjerrim të dhënat. Hapi i tretë, përcaktojmë veprimin. Hapi i katërt, e zgjidhim problemin dhe në fund i japim përgjigje. Jemi tek të dhënat. Cilat janë të dhënat e problemës situatës sonë? Pra, 50 lexoi, faqe lexoi Rina dhe 45 faqe lexoi Ani. Çfarë kemi të panjohura? Kush lexoi më shumë? Pra, këtë shenjën e mosbarazimit e cila na çon tek krahasimi, më shumë ose më pak. Dhe tjetër, sa më shumë? Sa më shumë do gjejmë ndryshesën fëmijë të këtyre numrave faqesh, pra ndryshesën e numrit 50 me numrin 45. Me ndryshesë kë veprim kuptojmë, veprimin e mbledhjes, të zbritjes, ndjes. Pra, ky problem do të zgjidhet me veprimin e zbritjes, e përcaktuam dhe veprimin. Fillojmë zgjidhjen. Shkruajmë kërkesën. Kush lexoi më shumë dhe sa më shumë? Kush lexoi më shumë? Rina, sepse 50 është më e madhe se 45-a. E gjetëm, sa më shumë, thamë do gjejmë ndryshesën. Nga numri 50, zbresim numrin 45, ndryshesa na del 5 faqe. Pra, Rina lexoi 5 faqe më shumë, ja dhe kërkesa, e dhamë përgjigjen. Me këtë situatë problemore, e përfundojmë këtë mësim. Miru pafshim. Ju falenderoj që ishim bashkë.